Albastore, e se nuk do një të ndëgjoni zërin, ullë një volumin dhe ndjekin një historin vetëm për mes shkrimi. Përshëndetja, unë jam ajo vajza që e kom shkrujt 2 vite më parë këtë histori dashuria, për vajzin time që isha 20 vjeqe. Po du me ju kallëzu që tash jam mirë, me shëndet dhe me gjithë shka, dhe jam të e vazhdu jetën. Në mënyrën time, më të mirë. Jam më e fortë sa atëherë besaj. Dhe kam vazhdu jetën me atë djalin e dytë, që kam thënë që uftohë nga orë. Në fakt, ta shajm donë shumë dhe më ka bo të lumëtur. E sa për eksen, që ma ka prish jetën, usë po kuptoj sa e sa dhimbje mi ka ba. Sa e sa, e kom dashuru, edhe pse shpesh e kujtoj, edhe pse ndonjëherë tham, që ndoshta që qike mirë jëmë kanë, dhe shka këshyrë, qka me mba për mirësin tam, se nuk ka njëri ma energjik se onë, ma pozitive, ma e respektueshme. E këto, a i si ka pas as njënën, po po të shprovna, se nuk me di, si po ja lidhë fati, dhe jeta tash, edhe aje ka bu familjaresht me dikan, se di që shpi ec. Si po të regon dashni për ta, që sharrite me shku jashtë, që shpo jeton i dhumëtur, se di që mu ma ke prish jetën, e mu ka dosht 4 vitit e plota që të harraj. Të vazhdoj për para, mu ka ndesht shumë fuqi, për 4 vite shihja vete në pasqyrë, shihja rrula në barë, qysh edhe kur për lezoj për më kujtohet krejt historia, ime e vjetër. Qoraj të mas mos ta ketë një ri, se vetëm tash s'më rrë shpirti i qetë që s'më ka ditë vlerën. Më lodhë fakti, jo pse dikujt ja ka prish vajzin dhe të silësh në mënyrë të keqe, po aj më ka prish përjetësesht. Kam i natë që jeta e ti është dhe ditë e më e mirë, e më e bukur, po shoh në fotografi, dhe ndihet aq krenar, po kur njëherë nuk i rapish mam për gjërat që i ka ba. Unë ka ullë si femër në gjitha aspekt, e unë e dashuruan. Nuk di as me përshkru momentin e jetës time. Ndashta u pata qëru as di se qka. Por, edhe si jam kanë qik që kom dasht me hupho me dikan, edhe me abo, qao. Kom shumë djenja njërzore, dhe kur e du dikan, e du me shpirë. E kam problem me harru. Masanaj. Por se di, qdo muzik bajtuse më këthen mrapa në ko. Po on, atë, mo nuk e du. Po veç kam qef me hek atë mërzi që ma kam bulu shpirtin e trupin, se qka i kam bo on, që shkeq. Që me përfundu, në mënyrën ma të keqet mundshme, nga ana e ti. As vet nuk e di se shka i kam bo keq, andoshta, e pa ta marrë shumë tragjike dhe shumë afer zemrës, dhe që di që për mu kanë dashuria ime e parë. Shpresa që e pritësha mu këthy. Para 4 viteve që kam kish bo mirë një mesaj i ti. Por edhe para 3 viteve më kish ndihmu ai mesaj që s'ma dha kur. Dhe më baj mend për gjithë jetën për të këqijat që mi ka ba. Se on e kom dasht edhe i kom besu. Por se di pse ja kom besu fjallë që s'merë kërkosh ty. E shumë sene që më shtin mundi e pavlerë. Sa i keq ishte, po shiqër që si na bashk ma. Se nëse një dit takohemi, unë veç hakun du me e marë. Ndoshta tash u knaqa, dhe shmendoj të jem mirë me shëndet, po më kalodh shumë. Se 4 vjetë kanë kaluar, plus 2 vite bashk me t'i prish dikosh, që nuk e haron njëri. Po që shmujtën ma bo këto te, e den që kreti kom ja për ty, se kom shpirtin e mirë,
e për njerëzit, që më japin vesh pak dashni pa interes e javë, edhe jetën. Se jam njeri i tillë, se gjithë i du me shpirt, si shoqërin, familjen, dashnin. Nuk di me dasht pak, ma të që kam, du me ju ndihmu krejtve, po se lipse, unë gjithmonë bëj për të tjerët, po tash tu nejt me dëshire. I kom su edhe onë dhe sana, se kur s'kom dit. As sher, as sen. Pas nuk kom dit, me mu prish zemra për kur gjo. Po atë shumë i du njerëzit në përgjithsi, sa kur s'kom thonë, mos t'i shof, najt. Po gjithmonë mu ka knoq zemra, tu i po njerëzit mi. Ama, ku njoftohesh me njerëz që se den, që mirësia dhe respekti dhe dashnia vlejnë shumë, këqyrin me ta prish harmoninë tënde, energjinë tënde, lumturinë tënde, e gjithçka që ke. Po më në fund, jam bo vetvetja, shqyqër, e tarxhumin rahatim të e bo. Jam mirë momentalisht, shpresoj që krejt tjërë mirë, të paktën me shëndet. Se tjera cene bohen me kohën, të paktën, e thjesht edhe nësi nuk dashuroheni o njerës, mos e përurni tjera tjetrin për gjera që i ka, për njerion që është. Se cili ka vlerat e veta speciale, fatin tem se dëshiroj askuj. Kur mos u ledhni me dikën që ka shumë inat, dhe nuk ka mendime të mira për ju, nga bova, se isha e re, por jo mos gaboni, se shmimi është i madh, për ta përjetuar dhe paguar, mos e pa që fatin tem. Asa letë më vjen tani me shkru, sa tërë, s'kom kalzu edhe shumë sene tjera që i kam përjetu. Se jom kanë shumë e trubull në tru. Faleminderit shumë për komentet që mi keni bo. Ishi shumë të mira dhe motivuese, e shumë pak jo të mira, po si do qoftë, ai që i ka përjetu vujtjet e dashnis, e din që ka do me thonë me të morën qavë dikosh. Pa pik faje. Jeni faqe shumë e mrekullueshme, kësha pos qef me maqit këtë histori, ju dua fart. Për të ndjekur historit e tjera, bëjeni subscribe.